German do jenë gati për të njësër, pra kaq, gati për të njësër, test prove, 2 gjiro, 3 gjiro, sa të nomi, gati German do? German do njësër, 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 prove, prove, prove. Jo, ka, kësta për gordja, kësta për gordja. Parë së bëndë, patit. Shikoni se si përprova, Gjermando më praku, makinat janë të dyja 4x4, të dyja me elementet më larta sigurinës, për gjithsesi. Kur bie shi kushtet e asfaltit absolutisht që përkejsojnë. Do ishte mirë që t'ishin me gomë shirë, se cilë e përdyrës me gomë me 4 stilë. E kështë që Gjermando, jemi gati? E ulim fare, e ulim zërin fare, sepse është moment i rëndësishëm. Start, të dy pilotët duhet jenë kujdesshëm, jemi në kushtet vështira, por Gara duhet vazhdoj, jemi gati, Ervin Kosova, jemi gati, Gjermando Matraku, do të shihni dritën jeshilje njëkohësisht me countdownin tim, 3, 2, 1, start! Me muzikë në sfon, do të zë muzikë në sfon, dhe njëkohësisht do të djegim makinat. Shikojni të sa vështirë për pista të një. Njëri tjetër firje sigurie, tani du t'jemi edhe për aty ku nisët Gara, aty përfundon. Pra gjërat
duhet jenë të qartë që në fillim. Një mëkat për Tekia Mete, një super garme, ma vika që i Mercedes kundrejt Mercedesit, dhe nuk ka rritë në kompë të shkollin në finish të kiju nga troj stakja. Ishte impresionat, fantastik shumë shkrit, nga Mercedes që duhet stakse. Atere, situata është kjo, në qofë se këtu kalon Germano Matraku, fiton e i. Ndërka që anën tjetër do të pringa bulevardin dhe në qofë se kalon, por të përtybe se Germano Matraku po shkohën, drejt finishit, tojët metrat e fundit, ndërka që shikoni sa pradësh, nuk arën si fiton Germano Matraku, me këtërin motors. Ervin Kosova i dyti, me 2 sekonda, 2.5 sekonda të kërën. Super qerek finale. Do të vazhdojmë gardën, si të shtu me atmosferën më të mirë. Kërë DJ.